do t'i duhet të largohet për pak, edhe për shkak të angazhimeve. Dua të di, profesor Ceka, si e ke parë? A ke qenë informuar apo ke qenë në gjithë grupin e këtyre njerëzve që kanë reaguar nga një njoftim në Facebook dhe janë gjendur të papërgatitur, që do të mbyllet dhe që do të mbyllet për 4 vjet? Në të drejtën nuk kam reaguar. Nuk e kam pritur me një çuditë madhe. Jam dëshmitar i një historie të vazhdueshme dështimesh. I fillon së pari në kohën e qeverisë, se nuk është çështje e një qeverie ose një tjetër, por është mënyra se si zakonisht ministritë e kulturës bën antikulturë. Pra ishte viti 2011, kur qeveria spanjolle tha 1.500.000 dollar për rinovimin e muzeut kombëtar, të cilat me një përjashtim të vogël u bën gjithë rrushe kundër. 1.500.000 dollar. 1.500.000 dollar dhe asnjë nuk kërkoi asnjë llogari. U bën një zhurmë e madhe, krijua një komision me ekspertë ndërkombëtar, ju paguan goxha bujarisht, ndërkohë kujtohet shumë mirë që ai që kryesonte këtë lloj komisioni vinte nga UNESCO dhe tha që Shqipëria nuk ka specialist për muzeologjin, morën pare dhe hikën. Pra, e lanë muzeon pas një ndryshim. Do të them dy absurditete, cilat unë i kundërshtova në ato, në atë po isha këshilltar i kryeministrit për kulturë, dhe nuk pyeti njëri as kryeministrin, as këshilltarin e kulturës. Pra, to para i solën kruajt, i morën kruajt, si që ndodhë zakonisht. Një nga projekt, ato ishte Akaz Best apo Akaz Best Muzeu Kombëtar. Të i solla dokumentacioni kërkuet në arkivin e institutit të tërtimit, apo është një arkiv që ka gjithë tjerat. Dhe problemi dytë ishte që ban apo së mban nga tërmetet Muzeu Kombëtar, dhe i solla prap një dosje tjetë, ku erdhë dhe arkitekt dhe konstruktorët, që janë për fatë mirë janë tjallë akon, dhe thanë,